Por mandada ju e zotish, ju lutëm tani, sepse nuk ju nuk e di pse e bëni këtë gjën tani se nuk është që kanë pondërim dhe kolegë të mazhorancës. Kështu që keni kaq durim për njëri tjetrin. Zoti Nova. Zoti Dumani, ju raportuat sot për hetimin e ndjekur nga SPAK në vitin 2023. SPAK, siç dihet, u krijua për të hetuar nivelet e larta të krimit dhe të korrupsionit. Por çdo shqiptar e di që nivelet e larta janë Edi Rama dhe Erjon Veliaj. Po ju drejtoj disa pyetje ju që janë dhe që përbëjnë interes madhor për publikun lidhur me disa kallëzime penale që Partia Demokratike, po dhe unë si deputet, kam referuar në institucionin që ju drejtoni prej disa muajsh. Në cilësinë e deputetit, por edhe cilësinë e sekretarit përgjithshëm të Partisë Demokratike, kam kallëzuar penalisht Edi Ramën, Anila Denaj dhe të famshmin Carlo Bolino për përfitimin e tokës dhe godinës për ndërtimin e Report TV, të asaj toke për zhvillimin të asaj toke që ka falur familja Begeja për të ndërtuar një shkollë qytetarëve Tiranës dhe jo për të ndërtuar Carlo. Pyetja ime është, a është i regjistruar ky kallëzim dhe cila është vepra në cilën është regjistruar, apo kryhen hetimet apo jo, dhe në që fazë janë këto hetime. Pyetje tjetër, disa deputet po të Partisë Demokratike kanë kallëzuar në një paditë të dytë shtetasin Carlo Bolino për një skemë korruptive dhe që jenë sjellë përfitime financiare, pasi si pas kallëzimit janë përfituar miliona euro para publike të taksa paguesve shqiptar, dhe këto pra para në mënyrë të jashtëligjshme kanë ndikuar dhe kanë shërbyer për të financuar ndërtimin e godinës së një televizioni privat siç është Report TV. A është regjistruar kallëzim penal dhe cila është vepra? A kryen hetime dhe në çfarë janë hetimet? Kërkojmë informacion. Në këto kallëzime, po ju bëjmë dije zoti prokuror, kemi nisur një analizë të plotë të fakteve dhe provave që tregojnë të gjithë skemën financiare. Rasti i VKM-s, 1 euro është tepër flagrant, pasi jo vetëm Edi Rama ka shkelur ligjin me dyja këmbët për Carlo në ti të dashur, por ka bashkëpunim të fort me ish ministren e financave Anila Denaj. Aty është falsifikuar një kontratë notariale, është falsifikuar një VKM, zoti prokuror drejtuesi SPAK-ut. Ua kemi dërguar të gjitha shkresat zyrtare dhe unë besoj që do mjaftonin pak ditë për verifikime dhe në një drejtësi të vërtet, ata do ishin sot para drejtësisë, abuzuesit dhe përfituesit. Pyetje tjetër. Zoti Dumani, prej 4 vitesh, ju dhe institucioni që ju drejtoni, po heton një mega aferë korruptive të inceneratorit të Tiranës. Deri më sot, shqiptarët kanë parë që para drejtësisë janë vetëm disa specialistë të niveleve të ulta. Masat e arrestit për kokat e asaj afere, që i di sot çdo shqiptar, po vetëm ju dhe institucioni që i drejtoni nuk i di, nuk po shifen gjikundi. Kjo është drejtësia që kërkojmë ne dhe që kërkojmë shqiptarët. Sepse edhe vetëm ditë të fundit u fol për 22 fletë arreste dhe asnjë nuk e realizua. Tani, përgjegjësia për këto fletë arreste ju bie ju apo Irena Gjoko Maneku shpatës për dekonspirim? Për inceneratorin, a janë caktuar masa të reja pra këto ditë për inceneratorin e Tiranës? E dyta, a janë zbatuar këto masa
dhe ku ka qeduar zbatimi tyre? Dhe e treta, sot çdo qytetar shqiptar e din që ky operacion i ditëve të fundit u dekonspirua. Apo hetoni për këtë dekonspirim? Dhe një pyetje tjetër, a është regjistruar si person nën hetim Erjon Veliaj? A ka mas sigurie për Erjon Veliajn, kryetarin e bashkisë së Tiranës? A ka hetime për të vllahën e Erjon Veliajt dhe familjarët e tjerë të tij? A jeni në dieni ju si institucion drejtësie nëse ka pasur transferta nga jashtë të gjatë të një shifre rreth 6 milion euro në adresë të bizneseve të vllajit të kryebashkiakut të Tiranës? Në pozicionin që Erjon Velia i mban, qasje në dokumentacion, a mendoni se Erjon Veliaj, çdo ditë që është aty në zyrën e kryebashkiakut, dëmton hetimin për një sër çështjesh, siç janë inceneratorët, siç është dosja 5D, apo një dosje që është në përpunim dhe që duhet ju vi shpejt, dosja Arben Maloku, apo edhe për implikimin e të vllajit të tij në këto afera? Apo hetohen kompanitë në Malt, në Zimbabwe, në Bulgari, Qipro, apo shtetet e tjera ku janë? Përse nuk sekuestrohen asetet e kompanisë ITS të përfituara nga biznesi i dherave të inceneratorit të Tiranës? Përse nuk sekuestrohet sera dhe toka në sharë që kanë bëjnë me inceneratorin e Tiranës? Apo kryhen hetime për media të tjera të cilat kanë përfituar para nga kjo kompani, një ndër to edhe Report TV e Carlo Bolinos, të cilën, si që thash, ju a kemi për cilë edhe me dosje, me dokumenta autentik, ku rriteshin pagesat në emailin e për cilë, rriteshin pagesat me shënimin, të rriten pagesat se jemi në fushat. Kjo është tragedi. Pyetje tjetër, apo hetohet Zoti Dumani kompania TBS-96 për shkelje kontrate për respiratorët? Në kontrat, ju bëj me dije, kishte detyrim të sinte 54 respirator. Në realitet, soli 5, dhe ku fitet për respirator, duhet kuptoj çdo qytetar i këtij vendi, flitet për jetën e qytetarëve shqiptar që ikën për dhjam qeni në kohën e Covidit.